Betejë partive të reja me sistemin zgjedhor nuk më duket një betejë që nuk duhet bërë, në fakt duhet bërë. Por qasja më duket pak jo shumë e argumentuar për shkak se me këtë sistem zgjedhor që kemi ne, administratat zgjedhore ose partitë politike apo kushdo që është marrë menaxhimin e zgjedhjeve kanë provuar zgjedhje të mira. Ne kemi zgjedhje 2009, zgjedhje 2013, janë zgjedhje pa kontestuara. Zgjedhje që kanë pasur 2005 shumë probleme është sistem tjetër. Po flas si sistemi, ky sistem që është tani, proporcional. Ky sistem që është tashi ka dhënë Ramës 7 mandate në 2017, 7 mandate në 2021. Kam kontestuar se kanë. Jo, okay. Për administrimin s'kam pretendim për administrimin. 2013-ën ka prodhuar zgjedhje të cilat janë ankimuar. Unë nuk kam dëgjuar as Partia Demokratike do të thotë që po zgjedh me ligj Rama. Edhe po flet për sistemin apo flet për administrimin? Sistemi proporcional rajonal. Sistemi proporcional rajonal ka prodhuar deri tani ka prodhuar 4 zgjedhje. Ka formuar deformim 4 herë. Dy prej tyre kanë qenë zgjedhje nuk po them ato 2009 sepse janë kimoi shumë Partia Socialiste, po 2013 ishin. Do të them që nga ky këndvështrim që një sistem tjetër do të na prodhojë zgjedhje të mira se s'bën, më duket një këndvështrim. Ai është diskutim tjetër. Por ne bëjmë një gjë. Parakoshën i papërfaqësuar dhe mund të dështonin. Kurse çështja e përfaqësimit, pastaj kjo është një gjë tjetër pastaj. Është një gjë tjetër. Drejt kushtet. Normal që çështja e përfaqësimit tani ka rregulluar pak gjykata kushtetuese. Por ta atakosh vetëm sistemin, ta atakosh vetëm sistemin, për shkak se ky sistemi na prodhon zgjedhje. Unë do të them që ka pas zgjedhje shumë të mira edhe në majoritarin proporcional. Ka pas zgjedhje shumë të mira për zgjedhje edhe në majoritarin, ka pas zgjedhje shumë të mira edhe në para 90-s, por problemi është për kë janë të mira. Por për Enver Hoxhën, nga 45 atë në 90-ën ishte zgjedhje perfekte, sepse krasimi jot nuk të mira për kë? Të mira për diktatorin janë rregull. Krasimi jot nuk na jep as asnjë. Pra, shkojë të zgjedhësh bashkimin, zgjedhje bashkimin. Mos dimë krasimin e tjerë. Zotini, ka diçka konkret. Unë po them që, okay, problemi i ndryshimeve, problemi i ndryshimeve të kushtetutës në 2008-ën ishte se forcoi shumë kryetarët e partive. Kjo ishte po shikoj. I bëri bashk. Kryeministri është, po flasim për zgjedhjet. Kryeministri, okay, edhe kryeministri e bëri të parëzuar në parlament. Ajo prodhon disa efekte. Por këto çështja e listave ishte është problemi. Domethënë, ata që nisën nga çësia e listave dhe e sistemit. Unë them që për sistemin e zgjedhjeve, që të qëndrojnë të shkojnë shumë shpejt të zgjedhjet. Të qëndrojnë defektet e sistemit dhe pastaj të sulmojnë sistemin. Mund ta serioj pak më shumë. Ndërkohë që problemi se mund të dalin të proporcionali do të ndalim një zonë zgjedhore dhe mund të gjejmë defektet që ne nuk i dimë. Padyshim, po. Ne nuk i dimë. Shikoj. Ne shkojmë të përdorim prapë problematikat e tjera të cilat janë shumë zgjedhje, po problemi i parë e tha Shabani, domethënë problemi i parë është kush bën opozitë dhe për çfarë është opozita. Dhe në këtë lloj kuptimi, parë si bëhet opozitë. Po pra. Pastaj vim ke kush. Dhe në këtë lloj. Jo, ato teorikisht i thash shumë mirë. Ato problemin e kultit e ngatroi domo, po të tjera të kishte i diu që si e dakord. Ajo sëmse se për kufizimin se ky e foli për kultin, pa e thënë për kufizimin e kultit. E deformoi për kufizimin e kultit. Për kufizimin e kultit është një person i cili ka rreth vetes një grumbull të vogël njerëzish, kryesisht të vogël, 44 deri 100. Jo, nëse bën, po, 44, 100, 150, 100 edhe 1000 edhe 4000. I ka pasur ai amerikani dhe është self leader. Ah, domethënë është pra, self elected. Edhe po vdiq ai, prap mund ta trashëgojë gjithë jetën ose të krijojë një avatar. Gjithmonë kryesisht ata janë të lidhura o me teori konspiracioni domethënë, ose janë të lidhura me teori fetare. Ah, to ke teori konspiracioni ndaj një sot ose pasaj. Kjo është kjo është gjë se vazhdo se kurse ai e mori kultin dhe filloi ta propononte si një karakter si një metaforë, metaforë që nuk shkon fare dakord gjë për zgjidhje sot është dobët për një njerëz. A bie dakord që është e dobët? Unë bie dakord për këtë, nuk bie dakord që opozita është e dobët, sepse ne kemi matur opozitën dhe në rrethanat që është opozita, që ka përballë një qeveri e cila e ka dobësuar dhe vazhdon ta dobësojë opozitën me instrumentat e qeverisë dhe jo me instrumenta elektoral, nuk mund t'i them kësaj që është opozitë dobët. Ne nuk e njohim opozitën në një betejë të barabartësh. Ne e njohim opozitën në një betejë me një qeveri e cila përdor instrumentat e qeverisë për dobësuar opozitën. Përmes instrumentave të qeverisë, çdo lloj opozite mund të dobësohet. Pse nuk është dobët? Ne kemi opozitë të fortë në Rusi, nuk kemi.
Pse s'kemi opozitë të fortë në Rusi? Ju mendoni se nuk kemi, nuk ka njerëz atje që nuk e duan Putinin, që do kishin shumë dëshirë të ndërtonin alternativën me Putinin? Jo. Po gjëse. Se si jemi dakord që këtu jemi në Rusi, atëherë unë i pranoj defektet e krahasimit. Nuk besoj që i pranoj defektet e krahasimit. Po për ta kuptuar më mirë, do kishe mundësi të flisje. Për ta kuptuar më mirë, ka qapur kundër Putinit. Për ta kuptuar më mirë, po kemi çik të marr si shembull. Krahasimi ka defekte. Vetëm kaq që Navalni nuk ka 17 kullë. Por ne nuk mund të gjykojmë opozitën, është dobët apo është e fortë, për sa kohë një pjesë e mirë të problematikave që ka opozita sot janë të injektuara te opozita nga qeveria me instrumentet e qeverisë. Dhe kush është, ja po them një gjë, për shembull, çështja e gjyqeve të logos së burrit të Partisë Demokratike në Gjukata. Është instrument i cili në cilin është investuar qeveria. Nuk ka asnjë mundësi. Në shkallë parë, shkall në shkallë parë, në shkallë dytë, në Gjukatën në edhe në Gjukatën e lartë, në të gjitha domethënë, është një instrument i qeverisë. Është çështja e presionit ose shantazhit që është bërë Lulzi Bashës me çështjet e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë i hapin çështje gjyqësore këtu, janë mbyllur në çështjet, kjo është shantazh. Do më thonë një shantazh në mungesë të plot transparencës, qoftë të institucioneve ndaj publikut, po qoftë edhe të qeverisë apo edhe të opozitës dhe publikut. Si zgjidhet kjo histori? E gjithë kjo histori zgjidhet duke u krijuar kushte të barabarta për zgjedhje. Po si? Në një vend demokratik, si? Ajo çfarë dallon në vendin demokratik? Si zgjidhet kjo? Siç ne pretendojmë se është Shqipëria, nga një vend që thaa ti që nuk krahasohet fare me Rusinë, është që edhe qeveria, edhe opozita të kenë të njëjtin fush për të ndeshur. Të njëjtët instrumenta. Qeveria nuk mund të ndeshet si qeveri, opozita do ndeshet si opozit. Në qoftë se, domethënë, me përmbysje karrige në parlament, me mosbindje civile, me duke dalë poshtë balkonit të liderit, do të bëjë të dalin të lidh thela tani të dalë edhe brisa të lidh. Shiko, kjo bëhet vetëm me zgjedhje. Vetëm me votë. Me zgjedhje patjetër, po. Shiko, jo, po njëse. Për të vajtur te fryma që the pak më parë, kjo është pyetja. Se në zgjedhje do shkosh, po pastaj do thush prapë ka fajin. Po thua me votë, vetëm me votë. Absolutisht kjo është universal, domethënë vetëm me votë. Por për të marr, për të lëzuar votën, duhet një set standardesh. Deri tani ne kemi shkuar në votime. Kush e krijon? Por ne nuk e kemi lexuar, ne nuk e kemi lexuar atë. Si do e krijon? Ne nuk e kemi lexuar standardeve. Ashtu siç është hedhur në kuti. Duhet një set, duhet një set standardesh. Kush e krijon? A garant për zgjedhjet në çdo vend ku ka zgjedhje është qeveria, garanti zgjedhjeve. Okej. Dhe në çështë qeveria nuk bën zgjedhjet e mira, qeveria duhet ikë. Po si qeveria? Po. Ama qeveria mund po të vendosë një qeveri të rri me çdo formë dhe me çdo mjet mund të rri gjithë jetën në qeverisje. Okay. Edhe Sali Berisha po të kishte vendosur të bënte zgjedhje me instrumentet e qeverisë të 2013-ën do ishte prapë sot kryeministri. Pse jemi në një vend që duam ta ndërtojmë? Si ndrohet pushteti? Shiko, si ndrohet pushteti? Ka dy mënyra. Njëra është me dhunë, me grushteti, shkojnë ato me me tanke ose nga brenda çohet ushtria dhe e merr pushtetin. Alternativa tjetër është me zgjedhje. Kjo e para, Berisha e di shumë mirë, sepse e ka dhe me provë, nuk ndodh më, nuk ndodh në Shqipëri, nuk e lë njëri. Mund ndodhë ndoshta në Afrikë, tu nuk ndodh. Rëzimi me protesta ndodhë një qeveri e kërë nuk shkupë. Me zgjedhje, me zgjedhje, po pra e dytyron, është dorëheqje. Po zgjedhja pas të shpjetër. Ti nuk e merë do të zvarë, ose nuk i shkon në generali, ti thot me pistolet, lërë ato. Pra, do shkoj me zgjedhje. Tani, problemi këtu është që këta janë gjithkohës duke pamundsu rotacionin përmes zgjedhjes dhe e lënë edhe votuesin e vet pas zgjidhje. Këtu padyshim do bëhet vetëm këta. Po Berisha, pra se Berisha ka 30 vjet që i vjedhin zgjedhjet. Do sa herë që është në opozitë kanë vjedhur zgjedhjet. Vjedhin do të zgjedhin vitën. Po ka fituar Berisha disa herë. Po pra, a vetëm atëherë nuk kanë vjedhur. Pastaj sa herë që ka humbë janë vjedhur. Tani problemi është që nëse ti i thu votuesit tënd që zgjedhjet do t'i vjedhin, se të njëjtën që ka bërë. Është problemi në zgjedhjen në Shqipëri sa Sali Berishën. Jo, jo. Po është zgjidhur me Sali Berisha është në burg shtëpiak tani është mbyllur. Më gjejse. Po nëse deri në 2024 ose 2025 zgjidhet ajo. A do flasim me radhë? Pra, me që më morë si shqetësim. Po të njëjtën gjë ka bërë. Tash do të po flet diçka sikur nuk i futur në zgjedhje, nuk i ke provuar se çfarë të punon në kjo qeveri. Atëherë edhe një herë. Nëse se ke provuar, okay, nëse un jam futur në zgjedhje. Unë mendoj se ti mund të kishe marrë më tepër, po të unë mendoj që zgjedhjet e lira dhe mendoj që duhet kisha marrë më tepër, por unë mendoj që çdo votë që kemi çuar është numëruar. Dhe votat që kur ka pas probleme, që kanë qenë dy raste të izoluara, i kemi çuar në spak, ata janë për çdo. Pra,
un kam një eksperiencë. Dhe unë do të isha po aq interesuar, thoja, ky ka vjedhur, unë kam marr 300.000 vota. Çka ka fakti më për partitë vogla, do të bësh partitë vogël që të futesh në 10 të drejta. Po amë unë e kuptoj cinizmin tënd dhe të vlen, sepse ky është roli që ke marr. Se kanë cinike. Problemi këtu është që Edi Rama thoshte një ndonjë gjë. Edi Rama thoshte më kanë vjedhur hap kutit ose largo. Unë dua të kuptoj më mirë. Basha ka thënë një ndonjë gjë. Pra këta në 30 vjet tu s'ka um asnjë njerëj. Tani kush është efekti afatgjati 30 vjet, vetë i thosh votuesit tënd që qeveria të vjen zgjedhjet. Nuk shko me votu më. Sepse ai thotë, "Këtu do të vjedhin, për çfarë të shkoj kotën?" Dhe një nga problemet që ne si forca të reja kemi pas në 2021-shin, ishte njerëzit thashë, "Po ja u vjedhin vota, pse do votojnë për juve ne?" Pra, pa dashje këta, për hallin e liderit, kthehet në kundërshtim të interesit vet. Pra, dhe pa mundson fitore me zgjedhje, se dekurojnë të vetët. I thot vetët, mos shkoni kotë se do i vjedhë ky. Ndërkohë që s'ndodh ajo. Ndërkohë, unë besoj që ajo ndodh në tjetër nivel. Ajo ndodh kapja, blerja, për kërcënimi, ajo është tjetër gjë. Para se shkojmë futi, shkojmë futi numërohet. Në rregull, jemi dakord. Tashti, e megjithatë, me të gjithë arsenalin e qeverisë, Edi Rama në 2017-ën dhe në 2021-shin nuk e ka kalu 50%-in. Pra kthehemi ke sistemi zgjedhor. Me një sistem proporcional kombëtar, Rama do ishte o në koalicion ose do ishte në opozitë. Pra, me të gjitha instrumentet, me të gjitha gjërat që ka bërë, do ishte o në opozitë o në koalicion. Është në qeveri sepse ka bërë një sistem zgjedhor me Sali Berishën që përfiton 6 deri në 7 mandate. Tani këtë gjë unë flas me kompetencë, nëse ka një gjë që unë e njoh si ekspert, vetëm po si pedagog shkencë politike, janë sistemet zgjedhore. Po kujtoj që të cilat ky sistemi ka studiuar në ndryshim në 2020. Është ide e shkencave politike që studion sistemet zgjedhore, që me Duvergjerin që ka parë se si sistemet prodhojnë dypartitizëm, që në studime të tjera të kohëve moderne që shohin se si sistem prodhojnë lider diktatorial, sepse ai fillon dal nga dal me pak vota qeveris, me skemat e di qeveris, dhe sot ja di më fare pjesën tjetër, po mban me interesat e grupin e vogël, pra sistemi zgjedhor është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Tani, pse se fokuson Berisha këtu, unë nuk e di, nuk më intereson, por ne na duhet të fokusohemi këtu. Po kush pra, si do fokusohen, tani, se ju duhet, digjo, kjo kalon në parlament, ju nga jashtë duke bëni do. Parlament, po, ju duhen, po, ata që janë brenda parlamentit, me cilët ju duhet bëni aleancë, për gjëra që janë strategjike edhe për juve. Ne tentuam bëjmë dy gjëra. Një, tentuam me një grup deputetësh aty, me këto që ishin partitë e vogla, me Dukën, Zhejin e këto të tjerë, që të çonin një projekt ligj, nuk e çuan. Të çonin një kërkesë për referendum nga parlamenti, që duheshin normalisht 28 firma. Nuk e çuan. Nuk u bën. Bëm një kërkesë vetë KQZ-s që të na pajiste me formular dhe të mblidhin 50.000 firma. Nuk na e vuri KQZ-ja janë dispozicion. Tani, këto është, në këtë moment ne jemi në pamundësi. Këta që janë brenda parlamentit, pra... Po ja pra keni Lulzim Bashën që thotë, jam pra, interesuar për... Lulzim Bashën, duhet ta kushtëzoj, duhet kushtëzoj çdo votim për kodin zgjedhor. Ska dëbutet për nuk i pra, sepse kodin zgjedhor Rama nuk e ndëshon atë vetëm. Dhe Lulzim Basha, dhe kushtëzoj që është aty, duhet ta kushtëzoj me një sistem zgjedhor që mos harrojmë edhe njëherë, është i drejtë për votuesin. Në kusht, duhet në jo për kozitor, kozitor vetëm. Nismën thurje po dën etj. Po dakord pra, për votuesin. Dhe një sistem i drejtë për votuesin është proporcional kombëtar. Atë e thaj. Dakord jam unë. Një zonë zgjedhore. Një zonë zgjedhore, sepse ndarja rajonale për të marrë dy shembull për qytetarët. Sot votuesi i Kukësit është i përjashtuar nga mundësia për të votuar alternativa të reja. Ja kanë heqë mundësi. Sepse pragu natural në Kukës është 33%. Në Gjirokastër është 25%. Pra, në qoftë se 25 është pragu natural, 33. Qoftë janë 3 deputetë është 33. Pra, në qoftë se ti merr 30% të votave në Kukës. Jam ekspert i kësaj pune unë. Nimi, dakor. Unë nuk kam. 25%. Shumë i lartë është. Nëse janë 3 deputet, matematikisht është 25. Shumë i lartë është prap, nuk ka rëndësi. Po jo e lëm, hajde ta shpjegoj. Nuk ka rëndësi, është shumë i lartë. Gjithsesi unë jam marrë me shumë procese zgjedhur. Po 20, domethënë shumë i lartë, prap 25%. 25. Tashti, një komunitet në Kukës që përfaqëson 25% të votuesve të Kukësit nuk shkon dot në parlament. Ja kanë mbyllë këtë mundësi. Kështu që ndërkohë 25% mund të jenë në Dibër, ata mund të jenë në Gjirokastër. Pra këta i kanë lënë jashtë parlamentit ky sistem, kjo ndarje rajonale që në thel mban gjallë konceptin e baraktarizmit. Pra ku buron kjo? Njëherë një kohë ishte baraktari, ishte feodali i zonës dhe ai vinte në parlament. Në shoqëritë demokratike s'ka më asnjë arsye kjo lloj ndarje. Ti shkon në parlament, parlamenti bën ligje për gjithë Shqipërinë dhe këtu mbaron historia. Okay.